kam qenë i pari unë dhe 6 javë ka qenë e pari Elhajda Dani. Elhajda Dani. Dhe në javën e 13, ndodhi që asë njëri prej nesh nuk e fitoj dhe fitoj Sara, që pa tjetër u lumturova, sepse në funditës e kam mike, pa diskutim, por kjo nuk do të thotë që nuk mund të jemi drejt për të thënë që çmimi normalisht për talentin, po flasim gjithmonë, nuk po flasim më për personazhin. Për talentin mendoj që ne po flasim për kërcimin, nuk po flasim për Sarën, as për Luigino që unë për shembull i dua shumë të dy. Unë i kam shumë gjanë dhe ja kam thënë Sarës që sido qoftë paktën ta fitoj ndonjëri nga ne, më kupton që jemi le të themi miqësi. Por mendoj që për atë gjë që ne kemi kërcyer, sigurisht duhet ishte ndarë midis meje dhe Elhajdës. Dhe publiku sigurisht shodhit vetë nëse ndryshe, çuditërisht juria atë natë vendosi të ndronte mendjen dhe të votonte ndryshe dhe kjo ka qenë pikë pyetja ime më e madhe, që vazhdoi ta kemi sot e kësaj dite dhe nuk do më shuhet kurrë kjo pikë pyetje dhe kam bërë një status që juria turpin e han me bukë dhe vazhdoi ta them për kë e kishe dite. Specifikisht nga juria? Për Klet Kadiun, për gjithë. Kush ishin në juri? Albona Selimllari, Klet Kadiu, Dalina Buzi edhe Mand Peza. Pak a shumë për gjithë, përveç Mandit që ka qenë gjithmonë pak më ka votuar ashtu gjithmonë. Po tre të tjerët nuk më bindin, nuk më bind arsyetimi i tyre. Ja the në sy. Dhe çfarë përgjigje mora? Përgjigja që kam marrë ka qenë u hutuam. Që kjo për mua është përgjigja më jo profesionale dhe më e shëmtuar që ti mund t'i japësh dy konkurrentëve të tu më të mirë. Që në puntatën e parë ke thënë fitoria do ndahet midis Ardit Çunit dhe Elhajda Danit, dhe çuditërisht në finale u hutuam.